Teksa në rjet, afrimiteti Vivien dhe Getinjos është komentuar shumë vetë, reperi ka planuar se ajo i pëlqen. Gjatë një bisede me Stresin dhe Gjonin, Getinjo është prehur se i pëlqen shumë dhe si njeri pasi duket vajzë e qetë. Ma pëlqen dhe si njeri se është e qetë, shumë i dua femrat e qeta, nuk bën zhurmë dhe nuk bën pyetje pa lidhje, u shpreh reperi. Duke kujtuar se në rjet është bërë virale një video ku dyshja duket se shkëmbej një puthje në buzë.